e dërguan në spital dhe u larguan. Tjetër viktim në një kantier ndërtimi në Shëngjin. Humbi jetën 50 vjeçari. Një punëtor 50 vjeçar ka humbur jetën në vendin e punës. Buri është dërguar me një makinë private në spital ku mjekët kanë konstatuar vdekjen e tij. Viktima është identifikuar si 50 vjeçari Preng Gjoni, ndërsa personat që dërguan në spital të nderin janë larguar dhe zhdukur. Policia ka zbuluar se Gjoni punonte në një kantier ndërtimi në Shëngjin, aty ku dyshohet se ka humbur jetën pasi është goditur nga një dërras në kokë. Rreth orës 13:30, gjatë punës në një objekt në ndërtim, shtetasi me inicialet PG, 50 vjeç, dyshohet se i ka rënë një dërras druri në kokë dhe përpasoj ai ka humbur jetën në spital. Grupi hetimor vijon punën për sqarimin e plotë të rrethanave dhe dokumentimin me prova ligjore të këtij rasti. Ndërkohë janë shoqëruar në ambientet e policisë për sqarimin e rrethanave të ngjarjes dy shtetas që ishin duke punuar në objektin ku humbi jetën 50 vjeçari, thuhet në njoftimin paraprak të policisë. Vdekja e 50 vjeçarit vjen 3 ditë pasi një tjetër punëtor, 28 vjeçar, humbi jetën në një tjetër kantier ndërtimi.